Qindra biznesmen, fermer dhe blegtor protestuan sot përpara prefekturës së Dibrës. Me pankarta në duar i bën thirrje qeverisë të tërheqë vendimin për vendosjen e TVSH-s për biznesin e vogël. Ne nuk jemi kundër taksave sepse shteti me taksa mbahet, por një taksë fikse vjetore do të ishte më e mirë për biznesin e vogël. Biznesi i vogël po mban bisupe gjithë hallet e popullit, tha një nga përfaqësuesit. Qytetarët që vit pas viti janë varfëruar ende rrugëve për të gjetur punë dhe pastaj kthehen e blejnë me borxhe tek bizneset e vogla, këtë mezi po e përballojmë. Ndërsa shteti po na detyron të paguajmë edhe ekonomikisht dhe të bëjmë bilanc, fermerët kërkojnë dëmshpërblim për prodhimet e dëmtuara dhe bletët e ngordhura nga hashashi. Në Dibër nuk ekzistojnë fermer, pasi fermeri supozohet të ketë mbi 30 hektar tokë për të përfituar subvencione. Këtu ka buq që prej 5 vitesh nuk përfiton askush subvencione, as në buqësi, blegtori, pemtari apo bletari. Një shqetësim dhe një tallje për dibranët është edhe mbyllje thertoreve, e cila dëgdis fermerët të therin bagëtit sa në Lezhën në Tiranë. Ne jemi lërë sot për të protestuar hapur për heqen e të vëshës në biznesin e vogën. Jemi mbledhur sot që të ndalë këto katraura me popullin e Dibrës, sepse populli i Dibrës ka qenë trim, bujar dhe punëtor historikisht. Kemi edhe shoqatat e firmerve që subvencionimet e vitit 2017 me probleme madhore buqit falimentuan dhe janë mbitur në kredi dhe borxhe. Kemi shoqatat e blegtorëve që po irisin me mund dhe djers të gjithë blegtorinë e tyre, dhe ne kanë dërguar me agjensi madhore në Lezhë për t'i shitur, sa që rruga për t'i dërguar në Lezhë nuk banë sa kushton një vijç apo një qinq. Fermerëve Dibrës, pensionistëve Dibrës, invalidëve Dibrës, e të gjithë me radhë. Unë jam Ferit Hoxha nga Zaldardha, një fermer i thjeshtë, kam ardhur këtu, sepse ka kaq muaj që po lërë me një firmë fantazëm, që po punon për një ndërtimin një herti në Zaldar, që rrëmë që 4-5 mund pa pikën e ujtë. Sot e lërizomi që të heqim të vëshën e biznesit vogël, sepse një pitje me bërë, sa herë taksohet ki të vëshëja, prej në Dogan, prej në bizneset të mdojën Tiran, prej në Dibre, nga biznesit madhëti në biznesit vogël, ku të shkenjë të pare, ku të dalin të lekë, në gjopat e këti portit të dalim. Prej sot me ta, prej sot, e kërë biletën për shkopit i erën 7.000 lek, që ishte 5.000 e bërë 7.000. Pra, edhe 8 mund t'jetë bo, po po thëmë 7. Pra, se le të rizohet bitë që të gjithë, që të mbisim këtë frikë, të gremi kundra të vëshës, të ketë një taksë fikse për biznesin e vogël, sepse shteti me taksë mbahet, po jo për të mbitë popullin. Shteti ka aqë fuqi, sa me vu dorë, me zhvillu biznesin e vogël, me i dhanë një dorë, me i dhanë një dorë tjetrit, që të esë për para, edhe tunën shmimet që të ketë fuqi i blerje. Pse nuk së vëksenon fermeret, ta shtu qytur, se s'ka fermeret në dipër, ke bujkë, që të qesh fermerë, dhe të thotë që të keshë pahtë një 50 hektarë tokë. Por, këtu jenë bujkë që të gjithë. Pse nuk su funksionohen? Me ato që kanë, që të ndjenë erë në qeveri së afërë. Por kjo është për të gjithë podlin në bërë. Një vit, rri, bredhit, Tiranë, Dibër, Lezhë, Milët, e di më mirë së gjithë. Kam nënë me dializë, ne kemi Dibrant kanë një spital, pa mjek, pa spital. Gjithë e dinë. Mu, personalisht, nduhen 1.000.000 lekë, vetëm këtë muaj kam shku 4-5 herë në Tiranë. E dinë gjithë e se si ashtë rruga e Tiranës. 50.000 lekë duhet shkëj e pëthehen. Plus i lachet, plus shpinë me qëra se Milët nuk ka Lezhë, Dibër nuk ka autobus, kështu nuk shkonë, gjithë Dibran do ashtonë se janë, nuk është vetëm në naime, për janë 20, mbi 20 Dibran, që i ka shpërdar, si koke e grunit, Lezhë, Tiranë, Durrës, Igeja, Strukë, gjithë Dibran. Për ne, nuk është për mërë se unë personalisht, i kam rrugë të hapme se jam
jashtë atë dike në vërë. Roft Italia, roft qeveria Italisë, si thëmë, poshtë kje qeveri, që Zotja Metaj pretendojnë që nuk ka taksë. Dhe unë duhet të dhejë në popët të Dibrës, po gjithë popët të Shqipërisë, që taksën e ka sa herë putën shpi dhe dhe për e shpije. Sa herë bje gjumë dhe ngrit për gjumi. Dhe këte e argumentojmë, se për shku ke shpija, duhet me kalu 100 grapën e për rruga dhe pagujmë taksën e makinave. Po sa taksë pagujmë? A e dim popëli sa taksë pagujmë? Këtë duhet me t'ja ja tregu. Kush do qoftë? Po, kur fut me dhe flim një gjumë, po pagujmë taksën e energji elektrike, më të madhen në Europë. Po kush i këbëri ato i drësëndrale? Sklavrit e këtini dëmë në i kam do. Kush i bërë ato shtilën majën majën? Sklavrit këtë i popli kanë bërë. Ku sot, ata po i shfrizojnë, ata po i veli. Nuk jam këtu për partijit, jam për biznesin. Partijit shko një vjenë. Dhe ne du t'jemi me gjithë dhe kundër gjithëve. Kjo do thotë me gjithë, me ato që t'hipe mbushtet, por në rrasë a i nuk manë printimin, t'jemi kundër atyre. Dhe du t'i rëzëmë. Sa herë kemi ne mundësi me rëzu? Dhe më thonë në moshën 21 vjeç, dhe më thonë në shofë shumë pak rini mosha ime këtu, që shumica prej nesh kanë marë emigrimin, edhe unë nga një biznesmen, që isha një biznesmen që kësha 7 punëtor, sot endëm refugjasi gjithë pjesa, shumë, pjesa dërmuse e përshkopis. Kam punu ka 28 orë, po të angrit atë biznes, dhe vini di shumë e bukur kur thot ti si plotëso kushtet. Jom shumë dakord që mund thot dhe si plotëso kushtet në disa aspekte. Por, thot, nuk ka pus, kur analizat e pusit dali pozitive, plus sa e kam dokumentacion, nuk flasë pa dokumentacion këtu. Një, e dyta, dalim këtu që thot, ma jep ti pronën tonë dhe me koncesion, thot, dhe t'ja përqin di interesi o ty t'punojsh ti, se unë jam maj fort, unë da ma punën hapë. A kështu dhe kështu gjithë marë popli shqiptarë do paguj koncesion për pronën e vetë, për lekët e veta. Dhe sot, është 200 metra katror, objekt, 2 kashë dhe 2 delim tokë, jashtë funksionit. Foli për një lokal timin, është 50-60 metra katrore. 60 metra katrore, unë paguj 200.000 lekë drita në muj, 80.000 lekë drita uj. Unë hargjej, mund, kërëse ma 100 kafe, 100 kafe bëjnë 50.000 lekë. 50.000 lekë. Dërka me marrë një shef logarije, në një dretar atë të shto, të shej, 6.000 mu, urnani, 400 delim tokë, jenë ljetët dhe bërë pa ujë, dhe jabë deputetit, që di vjetë e këmë qërë këta e bashkishë, ku dishim të prodhime? Një delim tokë dënë 20.000 lekë larim, një delim tokë dënë 20.000 lekë frizim, një delim tokë dënë 20.000 lekë mjëllje, Po kjo e jo, si përgëndim, u nëshë u deputet të tërzej. Në mbështetje të protestuesve ishte dhe deputeti Partis Demokratike, Zoti Gjemal Gjungshi. Partia Demokratike do të mbështes në protestat e tyre ekonomike për heqin e të vëshës, ullin e taksave dhe subvencionet në bujqësi. Të gjitha hale dhe problemet uaja i kam ngritur edhe në parlament. Fenomenat dhe problemet e shumëta që u ngritën këtu janë ato që ju dhembin më shumë. Por ka shumë më tepër se sa këto që u thanë nga paraforësit. Unë si deputeti juaj kam bjetë rasin që këto shqetësime t'i ngri në parlament. Para disa ditëve, ditën e martë, i ngrita dhe në i kuvend, që u zhvillu këtu qytetet për shqipis në prani të ministrit të brendshëm dhe ambasadorit mbretërisë bashkuar. Si atë e problemet dhe fenomenet që është më shumë? Sot, me të vërtetë, imi mbledh kundra kësaj takse. Sigurisht që taks për ministrin Ahmetaj, për oligarkët, nuk përbën asnjë problem. Asu ku fare më sy. Por, sepse, në mbledh kësaj takse, mbyllën me mira biznese, dhe minimum vetëm dibër, mbyllën me 180 biznese, si u nga 2 veta për gjdo biznes, jo nga 3 nga 4, shonë 360, 500, që do të thotë që mi njëherë me i tramet lapsit, brenda muajt që shorë,
kur do të dje dhe efektet e kësaj takse, do të dalin pa punë. Ku të shkojnë? Politika e kësaj qeveri është një politikë vetëm për ta zbrazë, për ta largu rinin dhe gjithë shqiptarët nga ky vend. Prandaj ne jemi sot këtu, jo vetëm ju, por gjithë ata që edhe nuk janë prezent, por me zemrën këtu bashkë me ne. Ti jemi stop këtij regjimi kaq të poshtër. Ne kemi shumë arsye. Jemi këtu për t'i thënë stop krimit. Për dhe që urgentisht merë dhe shite, jepe kësa bi Tahirin dhe mështu merë me qytetarët e Kuksit. Përndaj një mështetë e fort dhe për gjithë Kuksiantë.